Kule. Mesela bari o bayrak eski beraber. Jo, bari, nuk ljuva. O, mi jemu bari, e me kravate, me se. Ajde, bumare, me se. Sër ta roteri një ata. Ha. Ka më punu, e shë posh. Ajde, e zirë, se më shumë, e zirë, të rritën, të rritën, të rritën, që artisti? Mire, mire ka përdijes atë të të të. Tanja? Mire ka përdijes. Tanja Rostaks? Ja, më po ty. Që ti që ti do të pedazh jo ka po. Sër ta roperi. Çaj thona ti, jo më ro. Jo prej prej trapuin ti. Jo çem. A luza i Adina. Bragjone. Po po. Zyre le koçi. E toro vojte po. Ju tani. E si me dajnë mos tak temi të burat e dhe. Pa, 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 Kur rëllë të mos atë dhe ashtë. Ti e kem nejë. Mos të atë e demi dhe pasha, zërë të mu minë. Si ka kolbi. Po nuk i ba për ne. Jo, pasha, zotin, ne vesh për bëllë. Nuk pahën për bëllë. Ajë, pasha për bëllë. Nere për një, për esë për dhe. Ja, ja, ja. Një, Nikola, të kuli, i ka ma mund, i ka ma rëqtua, u shtri. Në mas mustashe. Po sot mustashe, për bëllë. Po sot mustashe, për bëllë. Se ja pa ne zeja. E si e ta? E nuk sa ma kropo. Kjo kjo me shpik. Kjo kjo me shpik. Kjo kjo me shpik. Kjo kjo me shpik. Bibe i gosht. Ti me gjerë shpik. Kushin e shpik. Ti e se pa. Kjo kjo. Kjo nuk se mërë. Në me rikë shpik. Kjo e këtë potasme, ne këtë mërë kjo. Se këtu njeri që më rritë e veta, po? Krejtë, jo, jo, të jemi që më rritë e veta, po? Krejtë, jo, jo, po s'me mbake e s'duhoni. Po ku që është e me pistolete? Pa, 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 që e tjetë me pistolete, që e tjetë me pistolete, që e tjetë me prapë? Po të tani kanë pistolete? Ka janë tim dhëtë të tani? Ka 2-3. Që mi zemë brejë rëdite? A i daja i tjeka, që gjeme të ashtë pa Je breka. Je pusti. Je čita nikoguri. Je se. Pomo brek. Si posti skala. Kako zato? Doga su leu. Ja, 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 čas su. Dom zlobi šta no. Su le keše. Gervanti. Si je daje. Daje, si je baš ne daje. Fran Vetë e lasonde një gostavitë rëku. Fran
do kishe qiet me t'pa edhe ty, po me gjithë që je lërg, kujtoj me zemër, po me ka ona që je lërg nuk do shë me si. Adhe i kam ma shumë për ty, frën. Kujtoj voglin, kër kem kënë bashk, kem nej shumë në të malet në trabojnë, do qoj të fara për djarin që vjenë sonë dhe atje. Afran, më baj të fara gjithë familjes tuaj edhe ty prej shtarëgën. E miru pafshin. Falem ne, të goja. Kol, qoj e kryet pa, kol, që e ti e vesh është. A, ti e vesh është. Kështë ti pa. Ka djali që është. Kështë ti pa takën tuj. Në kjo kanë me të pon në Australi, në kjo mërë. Ti pa njërë dhe... O, ti vrani, si po mojë me dhe pa, ty me pi, thuj, vrani. Po të falem pran. Në të kujtohet, herë, dikur, jem ka një ofër. Jashtë në shqipqka. Si mërë. Po bajro, a të kejë që jesë trumë? E vino, po të gjokë! Sol ka po për. Jopi, jopi. Gjës! E vino, se për që nuk kalajë. E vino! E dhe të ti ishë pranë se kem përshua, ta është 2 muaj që ishë se në ka shku rruku. E dhe 4 ditë vjenë. Nuk ka kush më në shumë. Nuk ka kush më në shumë. Ka kush me qyrë rruku. Qyrëta, qyrëta. Qyrë e sa është zëtë e si. Vino, vino, mështë. E në rruku ndu. Nësa shpje shkërë. Kura. Qa të të bërë bërë? A po që në i trafë kë një bëjt, jo, për zote në e shë, jo. A i së më ka që o thë atë asë jaj, u së dhivis? Ja, i ty për shë zote, po së ato që në bëshë në ndisa, qartë i e së dhivat? Ja, i kanë navi dhe ka të bëjt. Jo, po, jo, kënë në. O, ti e shkek të. O, po, së prevarisi se duhet me të kip trafë. Qa të dhivë, më këtë? Qoja të gjotë, kërë, qoja të gjotë? Qoja? Në shkoma të shkoma, të kisha për të gjotë. Jo, ola, të falë, ola, këtë se gjohë, të falë, që me nga të dhe gjotë. A përdo të kemi të gjotë? Po, po, të shkoma të gjotë. Të nga shpilë dhe për që në kalajë. Shdo të largë i kërë. Pa drakoni, qërë? Po. Po. Me freski. Jo, jo, me kofisë. Në ka vjeme manë kofisë, e jo. Se përsi ko kërinë gjatë? Se se mërë në kufisët? Po, mjëta e kohë prapa. Po, përgjë kohë prapa. Ti e se, hëtë e këmë në mosë. Ta një pjekin përës. Ta një kohë pjekin përës, përës. Ti përshë një ando gjatë. Ta një kohë pjeku. Përës. Just waste some time. I don't do it, right? Okay, good. So, we can meet in the hour. Now, that's the end of the minute. Yeah, fall in a winner. Jëtë në Amerikë i hanë me dhe mbija.
Victor, look up. Fucking light is strong. It makes you blind. I can't get the light around. We should get trucks. Ja, pa, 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 pa. Ja, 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 pa, pa, p
So do it just like a man of the rapture. Bravo, Nebrogo! Dobar, Nebrogo!
Ne znam, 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 ne
Сега калюват дед Борда. Дедница, сега калюват. Дедница, кон шибни, украсе ме та, предичина е педалия, тая дипит. То си дед изгрим матмат. Оле да жалеу. Оле да жалеу. Я,